Trajneri i Vllaznis Luan Zmiani nuk e di deklaratën e klubit të futbollit Vllaznia pas mbledhjes së bordit me drejtuesit, stafin dhe kryetarin e bashkisë Voltan Ademi. Tekniku Zmiani shpreh se në mbledhje nuk i është kërkuar llogari apo përgjegjësi, edhe pse si shihet në deklaratë vet Vllaznis ka patur kërkesë llogarie. Në këtë mënyrë, tekniku i Kuqe Bluve bie ndesh me deklaratën e vet klubit. Nuk e di edhe deklaratën e klubit, por mund nuk më avu në përgjegjësi. Por përkundazi, përgjegjësia është individuale e jemja, sepse unë jam ai që kam ndërtu këtë skuadër, unë i dal përballë çdo gjajet, sepse marr përsipër çdo gjajt që është zhvilluar për sa i përket ndërtimit të skuadrës. Trajneri Zmiani përdor shprehje popullore për mbledhjen e mbrëmshme, teksa quan tepër të vonuar, por sipas tij më mirë vonë se kurr. Po diskutim që është një sinjal pozitiv, por duhet theksoj se është tepër e vonuar si mbledhje, është dashur të bësh shumë më herët. Si shtetë edhe i fjallë e urtë popullore, ma mirë vonë se kur. Për zgjana pozitive ma saj mbjallje, sepse ma zgjdo mbjallje ka kërkes dugarijet ma të male, ka edhe objektiva që i dalin ma saj mbjallje. Një rezultat pozitiv do të kishte e kenë jashtë zagonisht e mirë. Duke folur për ndeshjen e radhës me Laçin, trajneri i Vllaznis jo vetëm thotë se nuk e ka frikë këtë ekip, por deklaron se pas 4 humbjeve radhzi, pret kthesën e skuadrës së tij. Na kanë shoqëruar rezultate negative, pavarësisht lojës mirë, është e vështirë, është e kundërshtar i fortë që do të përballen me ta, do të marrim masat për më shumë të bëjmë më të mirën. Janë 3 lojtarë të dëmtuar, kjo do të ndikojë me siguri jo pozitivisht. Pres nga lojtarët, ka koha që të marrim një rezultat pozitiv. Në respektoj Laçin, edhe organikën e Laçit, po frikë s'kam kënë. Dy skuadrën e tel kam kënë unë, ai person që nuk kam dasht, që tjena, ma mirë të sakrifikojmë të ulltojmë rënda ditet, se sa të ulltojmë një natë parë dhe të qëndrojmë me kundërshtarin në një ambient. Nuk është hiç normale, do t'ja kërkoj edhe sportistëve, ma tepër për sakrific, nuk është sportive, të rish me kundërshtarin një hotel dhe të zhvillosh një natë minutë punë ti. Pas shumë peripecive, është arritur marrveshja me drejtuesit e Tërbunit dhe ndeshja së dy elës Vllaznia Laçi do të luhet në stadiumin Ismail Xhemali të Pukës.